Do të qirës me i pitë se të flutre, se kam fillu punë si inxinjer ndërtimi. Inxinjer ti? Po, seriozisht, e kam... E se i bajnë të mirë. Si e kalu të mirë, 2 pizza 1000 lekë. Jo, boj 1200 pizza qona. 1200? Pa. Boj akullore kësaj. Nga të 500 që. Osh boj 700 kupa qona. Edhe këto 700? Pa pra. Pa boj një hajtë pa punë. Ti do morë gjo për vete. Jo, si unë kam hëngrë. Rego. Sa e mirë kjo me stracatelo lefter, pëse se morë edhe ti një. Ti si hajë unë me diabet. Po të kisha marë një pizza të paktën. Jam edhe me kolesterol. Ore ti se çke? Mos jam mërzitur ande nga puna? Mos të kanë thënë në një gjë, atë kanë bërë në një vrejtje, qalike. Ja, mërzit shumë për ti. Se? Po si më ka dhënë asë i lekë e punë, arti. Si më dalin asë për cigare, asë për kafe, që? Mos më thua që do ikë është prap në Angli, lefter, ha? Po do ikë, po ti po deshe. Hajde me mu, kam gjithë i gomonet mirë, arti. Ikim bashkë në Angli, dhe jetëm të lumë të për gjithë monën e. Mirë.